Ish ministri i jashtëm Ditmir Bushati thekson se Shqipëria duhet ta shohë Serbin me sytë e Kosovës për sa i përket sulmit në Banjsk. I pyetur për përplasjet mes Tiranës dhe Prishtinës zyrtare, ai thotë se duhet ketë një shtensionim dhe bashkërendim të marrëdhënieve zyrtare. Bushati i këshillon që Shqipëria të kërkojë hetim ndërkombëtar në Komisionin Evropian për sulmin në Banjsk.